Fati i bulevardit Vlorës kele ende enigëm. I asfaltuar e shqyër sërish disa herë, bulevardi Vlorës tashmë gjendet i amortizuar tërësisht. Nuk flitet për dëmtim të shtresës e asfaltit, por për mungesë totale të tij. Punime duhet të kishin nisur për të disa të nerë, por ende vjet re mungesa e dëshirës së mirë për t'i ofruar Vlorës bulevardin që meriton. Çdo ditë qindra qytetarë, drejtues automjetësh e këmbësor, thithin plurin që nxjerr rruga e pashtruar, ndërsa gropat e stërmëda bëhen shkak për bllokim trafiku, e jo rallëherë edhe burim aksidentesh. E gjithsesi, ende asgjë re nga fronti perëndimit. Fatkeqësia më e madhe që ndodh për këtë komp e për këtë vend. Do me thënë, mire para nga popullë dhe harqojt një vjedhin këta hajdutët që për një rrugët. Êshtë turpi mëj madhë që po bëhet. Êshtë përbuzja me madhe që i bëhet këti popullë. Që i bëhet popullë të Vlorës. Ata për çdo gjë mendojnë, vetë se për Vlorën nuk mendojnë. Vlora është një qytet i bukur që e ka bërë natyrat bukur. Njeriu e prish, njeriu shqiptar i kohë sotshme, nuk vazhdon ta ndërgjë Vlorë, po vetë ta prish. Sezoni turistik do vi, do kaloj, si kanë ardhur e kanë kaluar edhe gjithë të tjerët, dhe asgjë nuk bëhet, sepse pushetarët nuk mendojnë për Vlorën. Ata mendojnë për veten e tyre si të grabisën sa më shumë para dhe tikin, sepse ata nuk qëndrojnë në Vlorë, ata do ikin në Tiranë, do ikin në Paris, do ikin në New York, do ikin se kanë para të madhe. Ata punojnë këtu për të gumbulluar para, jo për të rregulluar Vlorën. Na duket edhe mirë të bëjnë dyje ndryrje, të bëjnë mirë, punojnë mirë. Të bëjmë me pasërtisht do gjë të rregullohet, pa cilësi. Nuk i bëjmë punën njëmbë ashtu siç duhen. Vlora është qytet i mirë, i bukur, duhet të jetë normal bulevardi. E pranueshme nuk është. Megjithatë, punimet që u kryen në atë kohë me hajnëzitim vërtetojnë këtë gjë që sot bë riparim, si ta themi. Nuk se nevojshme, do më të bëshin. Bësh njëre mirë, futesh koha me fjallet e në kjo se do të arim në këtë pozicion, të presim sezon turistik, ose edhe me, në kjo se nuk avancojnë tani, sezon turistik e dështuar. Disa herë, është më mirë, ajo punë që të bëhet e saktë, qëmë të dytën tani. Qytetarët e pyetur ditën e sotme theksojnë se zotërinë të vendorit e kanë mendjen për të mbushur xhepat e tyre, për të abuzuar e vjedhur ndërsa Vlora zgjohet çdo ditë me një pamje kaotike. Ndërsa sezoni po afron, ai destinohet të dështojë pasi qyteti nuk plotëson dot kërkesat e turizmit.